Do të flasim tani në 7:05 për një temë e cila është shumë e ndjeshme dhe ka një sensibilitet edhe shumë të lartë, siç është trafikimi i qenieve njerëzore. Marsip ka realizuar një intervistë me zëvendës ministren e punëve të jashtme Rovena Vodhe, e cila ka folur më shumë për Shqipërinë se si ndodhet përballë një fenomeni të tillë, se cilat janë mekanizmat që përdor edhe zbulueshmëria dhe më pas se cilat janë dënimet që marrin ata të cilët goditen nga një luftë e tillë. Për më tepër ndiqni intervistën që ka realizuar Marsipa. 18 tetori është dita që është njohur si kundër trafikimit të qenieve njerëzore dhe ne kemi vendosur ta sillim këtë mëngjes në 7:05 me zëvendës ministren Rovena Voda. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Po na tregoni se si është Shqipëria në raport me trafikimin e qenieve njerëzore. Po, është e vërtetë, Shqipëria në fakt është pjesë e atyre vendeve që monitorohet nga shumë organizma ndërkombëtar në lidhje me fenomenin e trafikimit të qenieve njerëzore, por raporti më i rëndësishëm dhe që ne e vlerësojmë është raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, që ndryshe njihet edhe me emrin Tip Report, pra Trafficking Persons Report, ku në fakt bëhet një lloj vlerësimi i angazhimit në luftën kundër këtij fenomeni të shumë vendeve. Përfshin këtu vendet BE-s, por edhe vende të kontinenteve tjera. Shqipëria prej disa vitesh tashmë ndodhet në, po themi, renditjen e dytë në këtë raport, në Tier 2, me disa vende, do thoja unë, të tjera që janë dhe vende zhvilluara. Sigurisht që trafikimi është një fenomen, sepse nuk është vetëm një fenomen i Shqipërisë, por është një fenomen global tashmë, e cilësohet si një sfidë tashmë edhe ardhur kjo dhe nga fakti për shkak të flukseve të përzierave migratore, ku migrantët e paligjshëm cilësohen si një target group vulnerabël dhe si viktima të mundshme trafikimit. Cilat janë format më të përhapura në Shqipëri të trafikimit? Sigurisht që zyra e koordinatorit kombëtar antitrafik, përveç statistikave, patjetër që ne analizojmë, kemi një databazë vjetore, bëjmë dhe një analizë të dhënash duke krahasuar dhe me vitet e mëparshme, ne analizojmë edhe cilat janë format e trafikimit. Dhe pyetja juaj me të drejtë shtrohet edhe në këtë këndvështrim, pra cilat janë format e reja. Në fakt vazhdon të mbetet forma klasike e trafikimit, ajo për shfrytëzim seksual, pra ushtrimi prostitucion. Dhe në fakt mbetet edhe një nga format më të përhapura të për arsye trafikimi, pra që në vendin njerëzor kryesisht me target group vajza dhe gra, pra gjinin femërore, por ka raste edhe meshkuj, por përqindje më të madhe e zën gratë edhe vajzat. Dhe një nga trendet e reja në fakt të kohëve të fundit është edhe trafikimi nëpërmjet rrjeteve sociale. Nëpërmjet Facebookut, nëpërmjet Instagramit, Snapchatit e tjerë. Pra, kemi filluar të përballemi me këto forma moderne, do thoja, të komunikimit, të cilat shërbejnë edhe si rrugë për të rekrutuar kryesisht vajza dhe djemtë të rinj për të trafikuar më pas ato kryesisht them me qëllime të shfrytëzimit seksual. Ne kemi në fokus në fakt jo vetëm luftën kundër këtij lloji trafikimi shfrytëzimi seksual, por edhe atë të shfrytëzimit në punë. Shfrytëzimit në punë të të miturve apo të grave dhe vajzave të reja, djemve të rinj, pasi Shqipëria ka përqafuar që vjet nismën e ish-kryeministres britanike Theresa May Call to Action, një luftë kundër skllavërisë moderne. Sigurisht që ne jemi munduar që në planin e ri të veprimit kundër trafikimit të qenieve njerëzore të kemi një fokus të veçantë edhe për këtë kategori apo për këtë lloj mënyre trafikimi, jo trafikimi vetvete, por do të thoja një skllavërie moderne, në mënyrë që ne ta parandalojmë ato, por sigurisht do të na duhet një punë shumë e madhe me inspektoriatin shtetëror të punës për të pasur ndoshta një plan edhe më agresiv në këtë drejtim, në mënyrë që të mundohemi të minimizojmë sa më shumë format të skllavërisë moderne, përfshirë këtu dhe lypjen. Cilat janë qytetet që kanë numrin më të lartë të personave që janë në trafikim? Ende në fakt nuk kemi mbyllur një analizë vjetore për të pasur një, të thoja unë, një hartë të qartë të numrit më të madh të viktimave të trafikimit apo viktimave të mundshme të trafikimit. Por sigurisht janë qytetet e mëdha, pra qendrat e mëdha urbane, ku kemi dhe shumë të ardhur nga zonat rurale, vajza, djemë të rinj e tjerë, që si që theksova dhe më lartë në fjallën time, pra janë përbëjnë të kategoritë vulnerabël, të cilët janë edhe një prele, do të janë për trafikantët, për t'i futur pra në rjetin e tyre më pas edhe për t'i trafikuar. Kështu që qytetet e mëdha, sigurisht Durrësi, Vlora, Tirana, pse jo dhe Elbasani, pra mbeten qytete që janë, po themi, zona hotspot
në lidhje me këtë fenomen. A kemi statistika se cila është grup mosha më e prekur nga ky fenomen? Më lejoni të them që zakonisht është mosha e re. Dhe në një vlerësim që ne kemi për periudhën janar-gusht të vitit 2019, ne kemi identifikuar në total për nëntë mujorin, pra janar-shtator 2019, 80 gjithsej kemi një numër prej 80 viktimash trafikimi dhe viktima të mundshme trafikimi. Nga intervistat e holësishme që ka bërë sigurisht stafi unë specializuar, në këtë grup pra prej 80 personash, 4 janë cilësuar si raste të pastra pra viktimash trafikimi, pra 4 e kemi numërin të viktimash trafikimi, 76 janë cilësuar si viktima të mundshme trafikimi, 59 prej tyre janë femra, pra si që shikojmë përqindjen më të lartë e zëgjinia femërore, pra ky është target grupi më vulnerabël, 21 meshkuj, dhe në gjithë këtë total, 80, 55 janë të mitur, do të thotë që është mosha 9-18 vjetë. 54 është numri i viktimave të mundshme të trafikimit për shfrytëzim seksual, pra si që tash është një nga format më përhapura të trafikimit, 20 prej tyre janë viktima të mundshme trafikimi për lypsi, pra kemi lypjen, dhe 3 janë fëmijë në situatë rruge. Cilat janë format e reja të trafikimit? Ju e përmendët pak që është pjesa online, vetëm kjo është për momentin që është një sfidë dhe për ministrin, duke marrë parasysh që edhe rrugët e kapjes janë pak të vështira për të identifikuar. Po, siç e përmenda, format e reja trafikimit janë pikërisht ato nëpërmjet rrugëve të reja moderne të komunikimit, pra që janë sigurisht rrjetet sociale. Mbeten edhe një sfidë në fakt. Unë bëjmën që para disa kohësh, kur patëm dhe një rast të trafikimit online për shfrytëzim prostitucioni, ma dje, kishte edhe interpretimet të ndryshme edhe nga jurist, pra nëse kodi penal i parashikon këtë formë trafikimi, apo nëse nuk e parashikon, pra u hapë situash edhe një debat mbi interpretimin për dispozitat e kodit penal, kështu që kjo lloj forme trafikimi mbetet një sfidë, pra ajo e trafikimit nëpërmjet rrjeteve sociale. Kështu që policia e shtetit po mundohet të përforcojë sigurisht rrisi kapacitetet për sa i përket edhe pjesës krimit kibernetik, pra të fuqizimit të kapaciteteve në këtë fushë, të fuqizimit të kësaj drejtorie, të këtij sektori që ne kemi në policinë e shtetit, duke u përpjekur që ti trajnojmë punojësit tanë, oficerët tanë të policisë, që të jenë të aftë të identifikojnë sa më shumë rastet e trafikimit, pra nëpërmjet rrjeteve sociale, pra atyre që ndodhin online. Sa e shikoni shoqërinë të ndërgjegjësuar që të denoncojë një rast të tillë? Ne si zyre koordinatorit kombëtar antitrafik, në bashkëpunim edhe me partnerët tanë ndërkombëtar dhe disa organizata ndërkombëtare, jemi shumë të fokusuar kryesisht në ndërgjegjësimin e adoleshentëve. Pra, kryesisht po punojmë fort edhe ngushtë me drejtoritë rajonale arsimore për të bërë sa më shumë fushata ndërgjegjësimi dhe për të punuar me të rinjtë. Sepse shpesh herë pra lidhet edhe me mentalitetin, pra çështja e mentalitetit, por edhe çështja e arsimimit. Pra, sa më shumë të kemi të rinjtë dhe të reja që i njohin pasojat e këtij fenomeni, pasojat negative, sigurisht do të kemi edhe më pak raste në të ardhmen, pra të rinjve të trafikuar. Prej disa vitesh tashmë në kurrikulat e shkollës së mesme, më vjen mirë të them, ne kemi futur disa element apo njohuri për të rinë tanë se ç'është trafikimi i qenieve njerëzore, cilat janë pasojat e këtij fenomeni dhe jemi munduar në kryesisht në muajin tetor, që është muaji antitrafik, të organizojmë ekspozita të ndryshme me punë të adoleshentëve tanë, pra të rinëve tanë. Cilat janë sfidat e ministrisë dhe masat që do ndërmarrin ndaj këtij fenomeni? Sigurisht që sfidat janë shumëta, sfidat lidhen me shumë, do thoja unë, çështje. Sigurisht që sfidat lidhen edhe me kuadrin ligjor, sfidat lidhen edhe me çështje operacionale të policisë shtetit, sfidat lidhen sigurisht edhe me shtyllën e ndjekjes penale, sfidat lidhen edhe me për sa i përket pjesës së riintegrimit të viktimave të trafikimit. Për sa i përket kuadrit ligjor, më lejoni të them që kemi pasur një vit shumë intensiv. Ne sapo kemi miratuar planin rikombëtar në luftën kundër trafikimit qeneve njerëzore 2018-2020, implementimit të cilit ka nisur në janar të vitit 2019, një plan i konsultuar gjerësisht me të gjitha institucionet, me organizatat partnerëve të huaja dhe me organizatat e shoqërisë civile që punojnë në këtë fushë. Jemi munduar të bëjmë mbledhje sa më të shumë të mekanizmit kombëtar të referimit dhe të biejmë aty zërin e viktimave.
nëpërmjet një institucioni të ri. Kemi ngritur për herë të parë dhe Shqipëria është model në rajon për këtë gjë, të një bordi këshillimor. Bord këshillimor i përbër nga ish viktima trafikimi, por të integruara tërësisht në jetën, pra në jetën tonë të përditshme. Sfidë tjetër rëndësishme sigurisht është qasja proaktive e policisë së shtetit nëpërmjet investigimeve proaktive në këtë fushë. Zonja Vota, unë falenderoj shumë për gjitha informacionet. Faleminderit.